komisariati të policisë Durrës dhe ato të forcave të posaçme Shqiponia, me njëherë pas marjes së njoftimit se në verandën e një lokali në bulevardin Epidam, një shtetas i kishte vjedhur çantën, një shtetase 42 vjeçare nga Anglia, turiste në vendin ton, kanë organizuar punën për identifikimin dhe arrestimin e autorit të këtij rasti. Fal reagimit në kohë dhe veprimeve të shpejta profesionale, shërbimet e policisë identifikuan me njëherë autorin dhe u vënë në ndjekje të tij. Brenda pak minuta, shërbimet e policisë kapën dhe vënë në flagrancë shtetasin me inicialet KM, 28 vjeç për veprën penale vjedhja, 28 vjeçari me precedent të theksuar kriminal në fushën e vjedhjeve, në cilësinë e provës materiale u sekuestrua çanta e turistes angleze me sendet personale brenda saj, si dhe një mjet tip thik, që u gjend shtetasit me inicialet KM. Materialet i kaluan prokurorisë rrethi qyqësor për veprimet e mërtejshme. Gjithashtu, 42 vjeçaria mësohet se ka falendëruar shërbimet e policisë për reagimin e menjëhershëm dhe profesional të treguar për të përcjellë siguri për turistët që vizitojnë Durrësin dhe Shqipërinë.